Lulzim Basha do të mbledh deputetët e zgjedhur të Partisë Demokratike para nisjes së legjislaturës së re. Kryetari Demokrat thotë se do të diskutohet mbi objektivat e opozitës së ardhshme përballë majorancës së re. Brenda një kohë shumë të shkurtër, me hapjen e sezonit ri parlamentar, Partia Demokratike do të mbledh grupin e saj parlamentar dhe do të marrë një sër vendimesh që kanë të bëjnë me sezonin e ardhshëm parlamentar. Numri 1 i demokratëve hedh poshtë një afrim të mundshëm me partinë Bamir Topit. Informacionet në media për takime larg vëmendjes së opinionit publik, Basha i vlerëson si sajesa dhe spekulime mediatike. Janë, do të thoja, sajesa të sforcuara të argatëve mediatik, të ustalarve të takimeve dhe marrëveshjeve të fsheta. Partia Demokratike nuk angazhohet në takime dhe marrëveshje të fsheta. Partia Demokratike po përgatitet për një opozit parlamentare me sezonin e ri parlamentar, për një opozit të fort në mbrojtje të interesit publik, por po kështu për një opozit moderne, kreative dhe alternative. Dhe në këtë kuptim, po frakton bashkëpunim me aleatët e saj parlamentar dhe është e hapur për çdo faktor shoqëror apo politik që e sheh veten të rreshtuar në krah të interesit publik përballë një majorance e cila akoma pa u inauguruar e kërcënon këtë interes në çdo dimension. Këto deklarata krye demokrati bëri pas nisjes së punimeve për rikonstruksionin e plotë të kopshtit numër 1 në Tiranë, investimi i bashkisë së kryeqytetit. Një tjetër investim i bashkisë është edhe rikonstruksioni i kopshtit numër 40. Të dy kopshtet do të pajisen me sisteme ngrohje dhe ambiente të reja. Gjithsej në kryeqytet, bashkia po investon në 12 kopshte të reja me standardet më të larta.